Bravo, bravo. Kush ishte kategoria? Kategoria janë pensionistët, zgjedhë që nuk kanë se ç'bën, nuk kanë kushtin tjetër. Jo vetëm ata, edhe të rinj, po të paktën ata që kanë punuar një jetë të tjerë. Zoti më, që kanë punu. Ato luftuan Gjermaninë një herë. Bravo. Një që kanë punu, ndonjëri ato ka bërë dhe burg në spaq ashtu, tash ikën në demokraci. U mblodhën një grup pensionistash këtu tek ish ekspozita. Ankohen përpara kamës, nuk kemi ku të rim. Detyrohem vetëm të ulim nëpër lokale, po edhe s'na e del nëpër lokale. Çfarë e kupton vetë? Ulim në një sola, në një park atë. Pije kafen, tre xhiro unazës. Hajde tash ç'është kjo mohabet? Okej, po bravo. Ta djegësh atë naftën që ken park. Ti besoj e ke parasysh këta pleq nëpër Angli, vende të tjera me këto got talent. Ke parasysh? Ke pa që luajnë me ato, si quhen ato të zara apo me bullin? Losin sha, në hijen e pemëve në Angli. Dashkeni shaju. Është lojë sovjetike, bolshevike. Hajde. Dini një pak këta pensionistë shkret që flasin në ankohë, nuk kanë një stol ku duhullën. O, Lullo! Me gjithë se Lulli sot nuk do kam ditdojnë, ba. Nuk e kam, mëndin e të Lulli. Ndigje. Iri. Kemi dëgjuar shpesh për mungesën e hapësirave të gjelbërta për të kaluar kohën lirë fëmijëtan. Në këtë rast është mosha e tretë, pikërisht pensionistët e zonës së ish ekspozitës që kërkojnë që kjo hapësirë e mbijetuar të mirë mbahet. Ne ndodhemi pikërisht siç e thash në zonën e ish ekspozitës ku kohë më parë ka qenë një lulishtë shumë e bukur këtu dhe shikoni pak se në çfarë gjendje është kthyer. Automjetet vijnë dhe parkojnë dhe në fakt edhe ato stola, të cilët dikur janë vënë, shikoni se në çfarë gjendje janë tashmë. Edhe kohën e lirë më bie, kalojmë në lokal, do pim kafe, jemi detyruar, se s'kemi ku të rrim. Mi po, hera leverdis, herë nuk në leverdis që të pim kafe. Parking është bërë, balte madhe është, tu jemi rrethuar si burgu Burrelit, nëse palatet janë 100 palate këtu. Edhe vetëm këtë të copë hapsirë që kemi, nuk s'na kanë bërë asë një. Në si që neve të rrim, të kalojmë, se vjen dhe pranë vera tani. Palatet ishte bërë në regull lulishtja, gjitha ndryqimi, stolat. Pasaj fillon parkojnë makinat, parkojnë 1, 2, 3, u zu gjithë lulishtja me makina, u dojnë stolat, u shkatroan, u thyën, dhe s'kam bedur me gjë, sidomos në periud në verës të është. Në shumë e pështirë. Këtu, s'ke ku të rishë. Rim në këmpë këtu, fëmit lozin, se nuk mund t'i lejmë do të datje ke pelgu. Më shumë vëmëndje për moshën në tretë. Vendi është i përshtatshëm për mendimin tim. Është i bukur, qoftë rregullohet do bëhet më i bukur. Disa herë pranë bashkisë kemi bërë kërkesë, po nuk e kanë vënë ujë në zjarr si duket. Dhe kjo është e bukura. E merrni me balli lart edhe ikni me të ngecme, po janë ngecur bashkinë aty, edhe t'ja lë kështu në sybet. Që a i mos t'ja daj, Si t'ja bëjnë këto nonat e shkreta, papa vazhë shkreta? Nonat gjiro, minon, rëdhuna plaku im. Që t'ja bëjnë, si t'ja në ernja, minon si le ernja. I ka ra barku. Pse? Gjepime, pensionist, 3 gjiro. Ku, unë atë? Ku je e mor në telefon, te stacionit e, e mos më gjysore, te bryli. Ec. Gjithë gjithë kohë, dhe. Se shi ka po kilometra, por po ta mbash mirë, vaj, filtra, shu, mbash. Nuk e se sofjo pak, jo, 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 mirë, motori mirë, po, vaj si e mbash. E mbash si e mbash bukër. Vajzat, qori, hajde, trini vajzat. E ka bliku, ju jeni akoma, pa. Flota!